Një ngjarje e rëndë tronditi mbrëmjen e së shtunës në qytetin e Ferizaj në Kosovë, ku dy vajza ra nga kati i katërt i një pallati, ku njëra prej tyre humbi jetën, ndërsa tjetra ndodhi në gjendje të rëndë shëndetësore. Dy vajzat ishin motra, informoi zëdhënësi i policisë në Ferizaj Kanun Veseli. Ngjarja fatale u shënua pasi njëra nga motrat tentoi të hidhej nga kati i katërt, ku tjetra u përpiqet të shpëtonte atë për pas sukses. Vajzat janë të moshave 18 dhe 15 vjeç, ndërsa ka qenë kjo e fundit ajo e cila donte të kryente vetvrasjen. Rasti është cilësuar si vetvrasje. Nga hetimet që janë zhvilluar nga sektori rajonal i hetimeve mësohet se ndjera kishte tentuar të hidhej nga ndërtesa, ndërsa në përpjekje për ta shpëtuar motra e saj kanë rënë të dyja, tha Veseli. Incidenti i rëndë shënuar rreth orës 21:35 në rrugën Sandër Plosi në Ferizaj, pavarësisht se të dyja vajzat u dërguan për mjekim të mjerëshëm në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, mjekët mundën të shpëtonin vetëm motrën e madhe 18 vjeç. 15 vjeçare humbi jetën për shkak të dëmtimeve të rënda, ndërsa mbijetuara po merr mjekime të specializuara.